Pra, ndoshta nga që jam verior, kërkoj shumë më tepër nga bashkëqytetarët e mi, po unë jam edhe kombëtar, pra, do njeri që mburrem që jam nga Shqipëria. Rinovimi i partive ka për të qenë shumë i vështirë pas zgjedhjeve. Partia fituese nuk do rinovohet, ka të jemi real, opozita mund të filloj të binë cifla, po godinat do të njëjtat, deri në atë moment që Berisha mund të bëjë zgjedhjen e tij dhe ta kalojë partinë tek një njeri i besuar që mund të jetë i familjes së tij, e bia, vajza, ose dikush që mbetet vazhdimisht në kontrollin e familjes. Dhe kjo është një familje e pasur që e di rënja nga kali mund të shkaktojë edhe humbje të pasurisë. Edhe një pyetje të fundit kam për rolin e Shtetet Bashkuara të Amerikës në këto zgjedhje. Kemi parë lasi vitën që erdhi në Tiranë, duket sikur e përqelloi Berisha atë dhe jo ai Berishën, por edhe kontratën e lobimit, $6 milion. Çfarë do sjell kjo nga data 12 dhe në vazhdim, se duket se është bërë për mas 12-s? Shikoni që është, ka Amerika në këtë zgjedhje nuk është e pranishme, si shtet, si institucione. Përfaqësues politik ose përfaqësues lobist të saj janë pranishëm. Ato paguhen. Pra asnjëri prej tyre nuk ka në vullnetin që do bëjnë fjalët e mëdha të tjera ashtu. Lacivita ishte nga ato që mund të përcaktohen në diçka latine finita la komedia. Pra komedia mbaroi. Ai nuk la shenjë. Pra sepse nuk ishte ardhur për të la shenjë, ishte ardhur për të pasur profitim. Kjo pagesa 6 milionë e lobimut ka dy anë që janë të errëta. Pra ana e parë është nga do dalin parat. Dhe e dyta përse bëhet kjo. Kjo nga dalin parat është një çështje që i takon Shtetet Bashkuara, në Shqipëri nuk do zgjidhet kurrë. Është një çështje mallore që i ka në thelbin e saj Berishën, nuk është zgjidhur asnjëherë. Ka shumë shkaqe që nuk do e themi, nuk do analizojmë sot, sepse nuk është vendi, po flasim për zgjedhje. Pa as Gardeci, as 97, as grushti i shtetit 98, as vrasjet e 20 janarit, as humnerat financiare që janë kryu, as koncesionet të mëdha, asnjëra prej tyre nuk është zbardhur dhe nuk do të zbardhet. Jemi real. Jemi real, nuk do të zbardhet. Edhe kjo që kompleksi Partizani nuk do të zbardhet. Do vazhdoj kështu, mund të ketë gjëra qesharake, ashtu siç po ndodh, por nuk do të ketë. Nëse për shembull me $6 milion, një grup lobus pranë qeverisë aktuale, pranë presidentës aktuale të Shtetit Bashkuara, arrin që të heqë non grata me zotin Berisha, atëherë përfundimisht shemet miti i Amerikës. Berisha mund të fitojë, Amerika do të humbë. Sepse $6 milion të Berishës nuk janë asgjë për atyre që mund të afrojë Tromdoshi apo ish kryetari i bashkisë së Durrësit apo shifja Elbasanit që janë shumë më të pasur se Berisha dhe i kanë lek deri diku më të pastra asaj. Se në fundit kanë punuar diçka. Pra kanë një letër justifikuese, pavarësisht çfarë mund të jetë në letër, gjë që nuk e di askush. Dhe së dyti, që është thelbësore pse bëhet kjo. Sepse, sipas bindjes sime, Berisha kërkon që familjen ta lërë të pastër. Pra që familja e tij të mos ketë një njollë të tillë non grata, në mënyrë që transferimi i pushtetit në brenda opozitës të jetë normal, gradual. Shikoni, unë kam shumë njerëz të pranishëm, kam qenë në Vlorë në një takim para 12